lezër të ndërshëm, a nuk është prej makateve dhe prej gjunaheve, që të shkon në dy kushë, të zbukuron në fityren e vetë, të ndron pamjen dhe krijesën që e ka kryu Allah subhanu e taala, a nuk është makat, që të shkon në dy kushë të ndonë dhëmë të vetë, duku bo si filon artistja, apo si filon artistja, këtë e ka ndalu për nga mirë a.s. vetëm nëse janë dhëmë bë që të mundojnë, apo i ketë të shtrembur, a mu zbukuru, kjo është haram dhe nuk le johët, a i mjetë, mund të tregon të regon ati pacienti që t'i venë, që kjo nuk le o musliman, ty i ke thonë vetës musliman. A nuk është e vërtetë e lësë të ndërshëm, ndoshta si cilu i prej nështë ka pa në përspitalet dhe i ka ndodhë, në familje që e marën robin, e marën pacientin, e veshin me petka të spitalit, ma shumë i zhveshur sa i deshur, a ureti ti i dukët, a nuk është haram me pa të tjerat, a uretin e ti, a nuk ka mundësi me ba ajmjek, me kshilu kolekte vetë, që të bodhë një petë që i ka hije islamit që të vesh si pas islamit, lazër të ndërshëm, a nuk është e vërtet, se shumë prej njerëzive kanë bindje, se doktori është që shëron, mjeki musliman, mund vesh një ajet tja u thote pacienteve të vetë, Allah Subhanahu wa ta'ala që na ka të regun Kur'an për Ibrahimin a.s. ka than wa idha më fa hua jesh fini. kur të smuam a i më shëran a ka mundësi mjeku dhe doktori tja për cjell këtë mesaj të thot ti e musliman ne jena vetëm se mjetë dhe laqi Shërimi është në dorën e Allahut fuqi plot, krijuesit të tokës dhe qjelet, të qiellit, vëllezër të ndershëm, ka mëkate të tjera, që bëhen në spitalet tona dhe mjekit dhe doktor tonë të ndërshëm, i dinë në këto gjunahe, i dinë në këto mëkate, por ato muen të bëhen të lunë rolin që ato të i thrasin njerëzit në dinin Allah subhanu e tala ta dhe a i ka dy shpërblime, një shpërblim që me rogën e vetë, shpërblimin e dytë që a i thrat njerëzit në dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Lazër të ndërshëm, mi afton mjekut dhe doktorit që t'jamëson njerëzit që ti dinë cilët janë shkaqet dhe sebepet, dhe kuj duhet të mi mbështet, kurse mbështetja do të jetë të Allahun subhana wa Ta'ala, kurse mjetët dhe sebepet, i marë në këtë dunja, ashtu si në kamësue, pe nga meri a salatu, o salam, Allah zërtën dërshëm, këjo është ajo Allah si duhet të abën shdo mjekë,